Përshëndetje shëndetje të gjithve, po fillojmë lajme të orës nëndë në televizionin publik të Kosovës. Shqiptarët e Luginës sot do të drejtohan qendrave të votimit për të zgjedhur për farsusit e tyre në zgjedhjet parlamentare të Sërbis. Për dalim prej para 2 vjetësh, kur garuan me një list, në këto zgjedhje, Shqiptarët garojnë me dy lista, Alternativa Demokratike Shqiptare, Lugina e Bashkuar, që udhichet nga Shqipri Marifi dhe beteja Politike Shqiptarve Vashdon e udhequn nga Shqaib Kamberi. Ati kemi ekipin e ekipi RTK-s me gazetarin Alban Selimi. Përshëndetje, Alban. Përshëndetje, Vlora, për ju dhe gjithë shikusit e televizionit Kosovës. Alban, cilat janë pritjet e luginazve nga kërësjeri? Me atër jemi në shkollën fillë. Po, Dorë, ne jemi në shkollën fillore Ibrahim Kelmendi këtu në Preshev, një vend votim e, në dërmat më dhajt në e Preshevës, ku fluksi i votuzve është për momentin jashtë dhe konë vogël, kanë votuar për momentin më pak së dhjetë persona, e, ajo që dihet dherën këtu momente është që janë dy lista, pra shqiptarët nuk kanë arritur që të unifikohen në një listë vetë, me pavarësë është për pjekjeve që ka bërë për këtë edhe Tyrana edhe Prishtina zyrtare. E, për momentin uh, uh, është një interesim shumë i vogull i njerëzve për të votuar, por base është herët është ditë e djelë dhe njerëzit janë duke përshuar, pritjet janë që gjatë ditës të ketë flukës më të mëdhej, më të madhë fanit të votimeve. Falimderit Alban për gjitha këto informacione, ne sigurisht luvërë. do të lidhemi në gjdo edicion të lajmeve. Vajzdojmë edicionin, kolonat e gjatat të automjeteve janë krijuar më gjesin e sotëm në pikalimet kufitare mes Kosovës dhe Sërbis. Qindra qytetarë sërbë të Kosovës janë nisur në form të organizuar nga stacioni autobusve në verit e Mitrovicës drejtë Sërbis për të marë pjesë në zgjedjet parlamentare atje. Autobuset me qytetarë sërbë të Kosovës janë nisur në përcjeljet e policisë e uleksit konkretisht të karabinjerve italian. Përveç transportit të organizuar me autobus, qytetarët sërb të komunave veriore janë njësur për të votuar në Sërbi edhe me vetura. Si rjedhoj janë krijuar kolonat të gjata në pikën kufitare në Jarinje. Policia Kosovës është duke mbaj të rendë. Organizimi izgjedjeve të Sërbis nuk është lejuar në Kosovë, të gjithë sërbet lokal do të mund të ushtrojnë të drejten e votës në qytetet të kufitare të sërbis. Këfori për mes një njoftimi për medje ka bërë të ditur se janë të përkushtuar që të imarin të gjitha masat e nevojshme për të ofruar një ambient të sigurt për të gjithë komunitetet në Kosovë dhe për lirin e levizjes gjatë periudës zgjedhore. Por herë të parë në histori, Kosova ishte një koqire kampionatit evropian të hapur të gjudos. Gjudistët nga i gjithë Evropa erdhen në Prishtin për të marrë pjesë në garen e sportit të gjudos. Akil Gjakova do li derisa tre gjudistët tjerë të Kosovës, Dardan Sena, Nora Gjakova dhe Distria Krasnici, morën medalje të bronzda. Drejtuës të Federatës Evropianet të Gjudës u befasuan me organizimin derisa theksuan se Kjo është pamja më i mirë e Kosovës. Kryministri vendit Albin Kurti ka lafdruar gjudistet e Kosovës. A i ka thënë se duke qenë në gjarja më i madhe sportit e gjudo se organizuan do njëherë në Kosovë, me dje dëshmuam se jemi dhe dhe një koqirë të mirë përveç se fituës të pa diskutuashëm. Prandaj edhe në takon e piteti Kosova shteti gjudos. Tre persona kanë humbur jetën dhe tre të tjerë janë lënduar si pasu një aksidentin në autostradën Ibrahim Rugova në afërsi të Prizrenit ka konfirmuar për Radio Kosovën zëdhën si policis në Prizren Vesel Gashi. Personat aksidentuar janë të moshës rreth 20 vjeqare, ndërsa aksidenti ka ndodhur në orën 23 e 22 minuta gjatë një gare në mes dy veturave, njëra për të cilave në shpejtësi ka goditur qëtetaret që pëndishtë një nga afer këtë garë me makina. E cim që të tjere, shqet e mda të borës shkaktuan pëngesa në Brezovic, ku rruga që shpije drejtë qendrës është skimit, ishte e mbyllur dje gjatë paraditës për vizitor. Shumë vizitor dje në mëngjes nuk arritën të depërtoni në një vi prej 10 kilometrash. Në ore dhe bazditës e djeshme, rruga u lirua për qërkullim, donëse me vështirësi kalimi. Ushtria Izraelite po vazhdojnë me operacione në ripin e gazës për derisa zyrtaret në Tel Aviv, thanë se hetim... Hetimet e para të reguan se pengjet të cilat u nga forcat izraelite ishin duke mbajtu një flamur të barë dhe shtuan se hetimet do të vazhdojnë. Forcët izraelite kanë vazhduar me bombardime dhe operacione toksore në pjesë të ndryshme të ripit të gazës. Si pas raporteve, viktimat civile e raportuar në disa pjesë të teritorit, për deri sa agjensit humanitare vazhdojnë me apele për ndalimin e dhunës njëkosisht ushtria izraelite e cila ka përfunduar hetimet preliminare në rastin e vrasjes së tre pengjeve të cilët u vran nga forcat izraelite në ripën e Gazës. Sipas tyre, pengjet në kohën kur u çeluan nga ushtarët e forcave mbrojtëse të Izraelit ishin duke mbajtur një flamur të bardhë. Tel Avivi shtoi se këto vrasje janë tërsisht kundër rregullave të përfshirjes dhe tani janë duke zhvilluar hetime për të mësuar detajet e rastit si dhe për të vendosur se çka do të ndodhë me ushtaret të cilët i shkelin rregullat e përfshirjes. Besohet se në ripin e gazës gjindën rrët 125 penqe izraelite të rëmbyra me 7 tetor. Të të Izraeli thotë se nuk do të ndalon operacionet ushtarake për deri so penqet nuk janë të lira, ndërso Hamasi insiston se nuk do të liron penqet. Për deri so Izraeli nuk ndalon operacionet në ripin e gazës. Do që të lajmet e orës nëndë, falem derit për vëmand, jemi rupafshë.